Sabiani flet shumë qetë dhe bukur me Kristin dhe me Keisin. Teksa ishin të gjithë banorët në obor dhe po bisedonin e po këndonin, Sabiani I merë në një qoshe të dy, edhe Keisin edhe Kristin dhe ju thot që ju të dy rini të qetë, mos u shqetsoni për asgjë. Bashk do flasim të martën bas prajmit. Sabiani I thot Kristit. Ti Kristi nuk do dalësh që këtu. Duhet të vazhdosh të jesh vetë vetja. Dua t'ju shoh të dyve vetëm në formë. Kristi I thot. Ne të dy në formë jemi. Sabiani I thot. Shumë mirë, më gëzon kjo gjë, unë këtë dëshiroj. Kur Sabiani largohet nga ata, Keisi I jep një buzëqeshje të lumtur Kristit.